Të qëndrosh 17 vjet i blokuar në në dhe të mbjetosh, nuk ka emër tjetër vese Merkulli. I til ishte fati një minatori kinesë. 59 vjeqarit Cheon Wai, po punonde në një sektor të një minjere të vjetër që mërguri në provincën Xinjiang në përëndim të kinës, kur ra një tërmeti for që shkaktoj shemi masive dhe u. 78 kolegët e ti të punës humë njetën, por a ishë pëtoj Uaj arriti të mbje tonte pasi në atë zonë fatmirësisht funksionuan disa tubacione aerosjeje. Ndërsa për të ushqyre, minatori Uaj shfrydzoj orizin dhe ujnë që gjende në një depo të ati sektori, e cile ishtë ndërtuar posaqërisht për raset të tila aksidentesh. Vec ushqimeve dhe ujt, minatori është ushqyre vazhdimisht edhe me minjë. Ndërsa si burim të vetën vitaminash, kishtë një loj të veçan të mëshku fosforishend që gjende i përreth. Pre incidentit të vitit 1997, kësë sektori minjerës ishte braktisur por teksa në zonë ishin rikëthyre për pjeket për grëmimet të reja, minatorët zbuluan kolegun e tyre të vjetër. Ajo është dërguar me njëherë në spital. Kina është një ndër shtetet me rezikshmëri më të lartë në minjera dhe me numri më të mathë të viktimave. Më shumë se 4.000 njerës hu minjetën nga aksidente në minjera të zhovit. Rasti i 59-veçajtë Cheng Wai është rekord botëror për qëndërimin e një njeriu nën në tok i blokuar.